Sankcionet e reja të njoftuara këtë të njëjtë nga Britania ndaj Rusisë duket se kanë si objektiv anijet ruse, bankat si dhe kompanitë industriale në përpjekje të dukshme për të shkaktuar vështirësi në gjenerimin e të ardhurave për regjimin e Putinit nga shitja e naftës, fonde që financojnë fushatën ushtarake të Rusisë në Ukrainë, e cila në javët e fundit duket se po përshkallëzohet akoma më shumë. Sipas qeverisë në Londër, në këto sanksione të reja përfshihen 13 objektiva të reja dhe 6 specifikime në ligjet për sanksionet ruse. Në sanksionet e reja përfshihen 6 banka ruse, 6 cisterna të reja të flotës detare hije të Rusisë që përdoren për transportimin e naftës, si dhe 4 kompani ruse që importojnë tantalum si dhe niobium, minerale të ralla këto që përdoren për prodhimin e armëve të përdorura në luftën në Ukrainë. Britania e Madhe ka vendosur sanksione për mbi 3400 individ, si dhe entitete apo anije në kuadër të regjimit të sanksioneve ruse që janë vendosur që kur Putini filloi luftën në Ukrainë në 2022. Ndërkohë, edhe Rusia ka vendosur sanksione ndaj Britanisë dhe individëve me shtetësi britanike, mes tyre paradokosh edhe ndaj profesorit shqiptar në Angli, Andi Hoxhaj, anëtar i The Royal United Services Institute këtu në Londër, duke e shpallur atë person non grata në Rusi, për të cilin zoti Hoxha shpreh se është krenar për këtë sanksion që do e printojë dhe vendos në mur. Britania mbetet një mbështetëse e palëkundur e Ukrainës. Ministri i ri i jashtëm Ed Miliband ka deklaruar se Britania e Madhe do të vazhdojë të shtojë presionin ndaj Rusisë deri në arritjen e një paqe të drejtë të qëndrueshme. Ndërkohë, ministri i ri i mbrojtjes Wes Streeting sapo e ka konfirmuar këtë mbështetje edhe në takimin me homologun e tij ukrainas gjatë qëndrimit të tij në Kiev, sa kaq Rusia çdo herë ka cilësuar sanksionet britanike si të motivuara politikisht. Moska ende nuk ka reaguar për sanksionet e reja britanike dhe as ka shpallur kundër sanksione deri më tani. Urban Mana Top Channel, Londër.